Avokati Besnik Berisha nuk pretendon një notë të mirë nga institucionet e BE-s për luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit në Kosovë, që është kushti i fundit për liberalizim të vizave. Është propaganduar që luftohet, është terrorizuar, në thonjë zapo e thamë opinioni, në akt akuzat pa bazuara vetëm për të plotësuar kushte të imponuara që i kemi nga Bashkimi Evropian. Unë mendoj që nuk do të jetë në një notë e shkëlqyeshme, sigurisht që do të kërkohet më shumë për të bërë sa i përket korrupsionit, më shumë për të bërë për rend dhe ligj, po shembujt e kësaj e këtyre ditëve dhe këtyre muajve që i kemi pa, nuk japin shumë optimizëm. Uroj që Bashkimi Evropian të marrë shembujt e tjera të neve për të na hap dyrë të izolimit që padrejtisht na kanë punuar. Avokati tjetër Tom Gashi përmend mundësit për veprimet të reja korruptive për me skandaleve me kontrata. Kemi një kontrat e cilja ka vlerën thuhet rreth 1 miliard euro, e cilja ka të bëj me asfaltimin apo me rrugën Ibrahim Rugova, cilja lidhet me rrugën e kombit për në Shqipëri, dhe deri me tani kjo kontrat nuk është bërë transparente asnjëherë dhe nuk dihet se çfarë afera korruptive eventuale ka mund të ketë aty. Pastaj kemi atë që është publikuar kohën e fundit që dallimin e çmim për rrugën e cila e lidh Kosovën me Maqedoninë, rruga që kalon përmes Kaçaninkut, dallimi në vlerë është rreth 53 milion euro dhe po ashtu nuk kemi asken përgjegjës dhe askush nuk ka përgjegjësi. Njësi i sigurisë Avni Islami thot se gjykatat, prokurorit dhe policia janë të kapura nga politika, andaj si pas ti në këto rrethana s'mund të ketë luftë serioze kundër krimit dhe korrupsionit. Për dere sa njërës të fuqeshëm të skenës politike kanë ingerenca dhe kanë njërës të vetë në mërëna strukturave qofë në gjykatë, prokurorit dhe polici, atërë kjo mendoj se do tjetë kosht edhe më tutje për liberalizimin e vizave. Në qeverinë e Kosovës, aktualisht janë tre ministra me akt akuzat ngritura nga prokuroria. Ministri Palekaj akuzohet për përvetësim në detyrë dhe keshpërdorim të detyrës zyrtare. Ministri Inovacionit dhe Ndërmarsis Besim Beçaj përballet me një akt akuz në lidhje me rasin njohur Pronta. Ministri tjetër që ka akt akuz për konflikt interesi është ai zhvillimit ekonomik Valdrin Luka. Ka marrë dividend rreth 10 miliardë euro për dhe...